Mesta Klan Kosova FM, për gjatë sa ore, pra u thua me Ernest Sefaj dhe me përvojat e ti të mrekullueshme bashkë me vajzat e ti të mrekullueshme Enzin dhe Klaren, dy super sportiste, dy skitare elitare kosovare. Dhe tash me qenë se po jafrohem javash avash fundit të emisionit Fresh Air, po du mu këthy pak në vendin ton, në vendin matë mirë në botë. Pavarësisht sa luks, sa bukur, sa ndrysh është në vende tjera, vend më të mirë për, për neve shqiptarve se Kosova e Shqipëria, nuk besoj që ka. Aq sa komu thunë, besoj edhe Nesi, ndonë të njëtin mendim. Nesi, përkthehemi pak në Kosovë, çka sa i përket kushteve, kapaciteteve, cilat i kemi ne në Kosovë. Folna pak për kaliumen tonde në sportin e skijimit. Në Kosovë ka vende shumë mira. Për skim, veç që mungon infrastruktura. Për shembull në Pej, në Rugov, ka staza shumë të mira dhe gjata, por mungojnë teleferiqet, ski liftet. Për shembull në Pej, ku ka pas kjo, ky projekti Borea më bo, që është hala nuk dihet, ndoshta bëhet. Po inshallah bëhet, veç paret po mungojnë. Po, ka staza shumë të mira. Bile, në kohën time kemi shku në kom deri atje në alt dimrit me shok, për shembull me Civlen, mi përmend Bujarin, Turjakin, Bukin, Sherif Sokolin, Sherin, përshëndesim. I përshëndes shumë e shumë e shumë tjerë tash që s'po mbin mend. Shkojshim kom deri në stanë dyta që atje staza Borea ku ka më bo. Në më thonë skijat në krah, unë gjithëshim deri në eltë. Apo të jeti madhë? Në eltë edhe shim flakën, i tërshim teshat, edhe ullëshojshim pi në eltë i deri në qytetë. Qa që ka qenë vullneti i madhë. Edhe stazat shumë mira, po mungon teleferiki, mungon infrastruktura është jeshtë. Pa dyshim qovë se do ishë bo një investimi tilë, pa dyshim që ja kishë po hajrin edhe gjysa rafshi dugazinit. Jo vetëm sa i përket sportit skijimit, po aty vijnë turistë ndryshëm, cilët dojnë me hunger, dojnë me pi, dojnë me flajt diku, do me thone ka një boom ekonomik investimi kapital në skijim, sepse ne të ke fundit industri Gjermani nuk kemi, na zhvillimin mundemi me pas prej vendeve rurale, sidomos prej vendeve malore. Po kalojmë pak tek qoftë Rugova, qoftë kënej nga ona tjetër, ka Brodi, ka Brezovica, qysh i shek këto vende, a kemi kapacitet, a mundë mu bo sigur ato vendet në për Evropë cilat i vizita? Shumë letë, shumë letë. Vesh nëse del dikush që investon. Shumë letë. Une për shambull në Austri ku shkaj, nuk flej të teleferiki kur staza. Flej një orë, në më thonë ma lërgë. E marrë kerin më njës, një orë dhe tëjë dhe shkaj e parkoj të gondola dhe në gjitë në Nelskje. Nuk ka mundësi edhe në Prishtinë ti, nëse bëhet në Pej, në Prishtinë me flajt. Po, në Pej me armë skiu. Në Pej me armë skiu, do më thonë, kjo është... Po, kje shumë drejt. Ka përfitim krejt Kosova pi një qendre, për shambull, si që është Borea. Po shpresojmë që ata cilët udhëheqin me vendin, pse jo ta hapin zemrën edhe kuletën, të investojnë në gjana të tilla, sepse vetëm me investime kapitale ne mund ta shërojmë veten edhe sistemin ton shtetënor, duke pas parasysh që ditëve të sotme me parë ndresit shumë çka. Dojmë rregullu arsimin e ndresit me parë, dojmë shëndetësin me parë, ngrisim rrogat, sigurin po ashtu, kështu që pa dyshim duhet me bo investime në njërë që me prit edhe pastaj returnin apo këthimin nga ato investime. Nesi, ka daldole po i vjen fundi emisionit tonë, por ne zakonisht e kemi një farë zakoni, presim nga mysafiri që me na i dhonë rekomandimet ku kishim ujtë me kalu qoft një vikend ose qoft pushimet dimërore me qenë se jemi në kod dimrit të lezeshme të bukra. Nëse ki fjallim për Kosovë, tash unë jom pak, në këtë rast jom pak nacionalist. Lokalist. Lokalist, në Boge. Po, Boga ofrën vend për skim, vend për qëtësi. Ka villat mira, ka... Nuk është keq, bën me kalu një vikend mirë. Po edhe Dragoshi, Brodi edhe atje është mirë, në ka hotelin e mirë. Argjena. Okay, drejt.
Nuk është keq ata, atje mirë është. Ndërsa jashtë, ku na kështë thonë? Jashtë ku shka mundësi, është që kjo, për shembull, në Francë, ku shëvel. Në Itali, që kjo të Tarvizio. Në Sloveni është Kranjska Gora. Po. Vendet mira për skim. Në Zvicër është kjo, Cermat. Matterhorn. Po, po. Vendet shumë bukra. Nëse jeni tu përgatit për ndonjë gorë tjetër tash me vajzat, a keni ndonjë aktivitet? Po, po, tash do të vazhdojmë me gorë, tash pak me Klarën se Enzi mor pjesë në vërdo gora. Bajagi. Po, dosh mi barazu, mi barazu. Tash me Klarën do të vazhdojmë pak në Italie, në Slovenie, me radha. Super, unë juroj shumë fat e shumë sukses, edhe besoj që ti nuk duhesh mu të regu ashtë modest, saher që me ndonë që ne mundëm i mi u përkro, ne jemi aty, sepse të ke fundit përkrojmë një njeri tonë, suksesi atyre është edhe suksesi i gjithë neve që jetojmë në Kosovë, sepse flamuri është i gjithë neve, shu që ato na përfaqësojnë neve, dhe mos u ndini modest, na kontaktoni, ne jemi këtu që t'ju përkrojmë në çdo aspekt. Ardian, faleminderë shumë për teje. Gjithmonë, na ki kontaktu, je mundu me na përkro, shumë t'jo mirënos. Me knasin më të madhe. Ju uroj sincerisht shumë sukses e shumë fat. Faleminderit. Faleminderit për prezencën tone. E me që këtu pra i erdhi fundi edhe emisionit Fresh Air, besoj që jeni kënaqë që si çdo të shtunë edhe kësaj radhe bashkë me Ernest Sefaj, një rrëfim të mrekullueshëm bashkë me vajzat e tij në udhëtimet në kampionatet më prestigjioze botërore, pra sikur ai i Francës, kampionati botëror, pastaj ai i Italisë në lojrat olimpike për të vegjël. Pastaj ato trajnime të cilat i bëjnë në vendet ndryshme si Austria, Slovenia, vendet ndryshme të botës, e u kthyem më pas edhe te kapacitetet të cilat i ka vendi ynë, e të cilat nuk mungojnë, por na mungon paraja, por na mungon investimi kapital në mënyrë që edhe ne pastaj të bëhemi ashtu siç pretendojmë, siç dëshirojmë, Zvicër.